Gjykata e apelit në Shkodër 31 janarin ka ditën e fundit të punës së saj. Kjo gjykatë nuk do të funksionojë më sepse me reformën në drejtësi do t'i bashkangjitet gjykatës së apelit në Tiranë, e cila do të jetë vetmja në gjithë Shqipërinë. Dhoma avokatisë ka qenë gjithmonë kundër kësaj shkrirje. Kryetari i dhomës së avokatisë në Shkodër, Anton Kosteri, shpreh se betejë ligjore nga ana e tyre do të vijojë në gjykatën kushtetuese, ndërsa tregon se për qytetarët që kanë çështje në apel, kostot do të jenë shumë më të larta sepse do të duhet të shkojnë vetëm në Tiranë. Reagimi tani do të jetë vetëm në instancat ligjore, ne kemi përgatitur një kërkesë për të çuar në gjykatën kushtetuese. Normalisht do përfaqësohet nga dhoma e avokatisë së Shqipërisë. Gjitha proceset që nga dita e nesërme do fillojnë dhe do vazhdojnë të gjykohen në gjykatën e apelit Tiranë, gjithë Shqipërisë, Shkodrës, Korçës, Gjirokastrës, Vlorës dhe Durrësit. Vetëm tani njerëzit e kanë kuptuar se e gjithë kjo luftë e jona kishte një kuptim, atëherë nuk e kanë kuptuar fatkeqësisht. Ne na vazhdon puna njësoj si avokat. Tarifat normalisht që do rrisim, të gjitha këto problematika do reflektohen në xhepin dhe në problematika që duhet hapen vetë personave të cilët kanë probleme me ligjin dhe të cilët duan të marrin shërbime gjyqësore. Vetëm nga gjykata e apelit në Shkodër janë 2100 dosje në pritje pa llogaritur, ata që janë në gjykim e sipër, thot Kosteri, duke e bërë të pamundur gjykimin në kohë nga 24 gjyqtarë të apelit të Tiranës, një numër shumë i vogël krahasuar me numrin e madh të dosjeve që transferohen nga gjithë Shqipëria. 2100 dosje për një vit në gjykatën e apelit të Shkodër mund të gjykoheshin dhe mund të gjykohen lehtësisht nga trupa gjyqësore që kishte gjykata e apelit të Shkodër. Do shkojnë, do bashkohen me gjithë Shqipërisë, janë rreth 30-40.000 dosje në rang vendi. Fati i çështjeve të gjithë qytetarëve të rajonit të Shkodrës nuk dihet se kur do të gjykohen. Në rang vendi janë vetëm 24 gjykatës të gjykatës së apelit. Kanë vetëm 6 salla. Ndërkohë që kjo gjykatë që shihni ju, që është e jona, ka 5 salla. Këto 24 gjyqtar nuk mund të gjykojnë në të njëjtën kohë sepse nuk kanë salla mjaftueshëm, nuk kanë hapësirë mjaftueshëm, nuk kanë hapësirë për të parkuar automjetet e tyre, e jo më edhe automjetet e të paraburgosura të cilët do vinë nga gjithë Shqipëria. Nga ana tjetër, nuk dihet as fati i godinës së re bashkëkohore të gjykatës së apelit në Shkodër. Nuk e di se çfarë do bëhet me të. Gjithë qytetarët e Shkodrës e dinë që në këtë vend ka qenë shtëpia e Mushkajës. Shpresojmë që në të ardhmen mos të mbesin edhe mos të kthehet prapë ashtu siç ka qenë më përpara. Këtë e them me shumë dhimbje sepse kjo është një ndërtesë vërtet e mirë dhe të vjen keq që sot mbetet bosh, është thjesht pos. Në Shkodër bashkë me gjykatën e apelit shkrihet edhe gjykata administrative, që po ashtu transferohet në Tiranë dhe gjykata shkallës së parë të Pugës. E vetmja që i shpëtoi kësaj reforme është gjykata shkallës së parë në Shkodër.